Ajo ndërmjet të Lirisë dhe Prishtinës, fitore kryeqytetëse 1-2 në Prizre. Tashmë me 6 pikë janë në pozitën e parë, ndërkohë ju kujtoj që sigurisht se Gjiliani ashtu edhe Fermicheli kanë psuar disa fat në ndeshjet e tyre të para në këtë edicion dhe atë me rezultatin 6-1-2 në shtëpinë e tyre. Presim të shohim nëse njëra apo skuadra tjetër do të arrijë të shënojë fitoren e parë në edicionin e ri apo gjithsesi mund të kemi edhe para se për çdo çast pritet që gjyqtarët dhe futbollistët e të dyja skuadrave të zbresin në fushën e bletë. Një teren mjaft i mirë duket këtu në stadiumin e qytetit në Gjilan. Ska qenë gjithmonë edhe në të kaluar. Një kumë shumë dhe kapitenët Ylber Kastrati dhe Fidan Gërbeshi. Gjyqtarë kryesor i kësaj sfide është Bajram Gashi nga gjyqtarët më të rrept në Super League. Ju kujtoj sezonin e kaluar 17 ndeshje drejtonte 103 karton të verë, 7 karton të kush dhe 5 penalti kishte akorduar. Edhe pjesët të buturisë të dyja skuadrave janë prezente në stadium Skifterët njërë në anë dhe Tigrat e Zi në anën tjetër. Ja në moment i daljës gjyqtarëve dhe futbollistëve në fushën e blerë. Temperaturat janë mjaft larta, megjithatë të pritet kemi një sfidë interesante. Por të punëtuar të ndruan shkues shpejt e shpejt edhe formacionet e të dyja skuadrave. E vendosi trajneri Abdul Murina në port ka Fatoma Lokrun, pastaj mbrojtja me Ylber Kastrati, Lautrin Bekteshi, Armen Thaçi dhe Saliku Sumi. Në mesfush do të jenë Zi Mustafa, Azim Ahmeti dhe Kreshnik Nebiu, ndërkohë që Egzon Shabani, Zim Rusi dhe Isai Binaziri do të përhudesen për fazën ofanzive. Në anën tjetër, atë Fermicheli afrim Tovorlani në port rikthehet Flamur Neziri, i cili nuk ishte në ndeshjen e kaluar. Mbrojtja me Besnik Rastishin dhe Astrid Thashi nga krahët, ndërkohë që Fidan Gërbeshi dhe Ahmet Aliti do të jenë në qendër. Në mesfush, Bujar Shabani, Mentor Shdrella dhe Bear Maliqi, Sulmi me Azren Gashin, me Vlant Zeka dhe me ndurim Hoti, një treshe 7 shkurtur kjo, por një aftë rrezikshme te skuadra mysafire mbetet në bankë Bleran Kurtishaj dhe Mark Milica, i dy nga lojtarët titullar, sigurisht edhe Ardian Limani, pra vret qartë që trajneri Tovorlani nuk ka qenë dashi kënaqur nga ndeshja e parë, humbja me pesën në shtëpi, ndryshimet janë evidente. Presim të shohim si skuadra do të reagojë. Sigurisht te trajneri Abdul Murina i vendosve, gjithashtu edhe te afrim Tovorlani. Gjitha kushtet janë absolutisht perfekte për të zhvilluar një ndeshje futbolli. Përveç kësaj sfide sot zhvillohet edhe dueli ndërmjet të Trepçës 89 dhe Dritës, që vjen në transmetim të drejtë për drejtë në SuperSport. Pastaj Besa Ferizaj, Ajvalia Drenica dhe Lapi Trepça. Gjithçka është gati në Gjilan, presim startin. Bevason pati shqibene në bankë dhe Betim Aqimusës të Gjiliani. Pasaj përforcimi Perat Ameti, sigur se dhe Dren Gashi, disa lojtarë mjaft mirë. Përsa do të ketë minuta për ta në pjesën e dytë. Edhe një në plan të parë kemi Bajram Gashi, në gjyqtarin kryesor të këtij dueli. Vetëm qiroja dytë skuadra tende në kërkim të formës, në kërkim të lojës të tyre. Prishtina ka treguar performancë më të mirë duke përfshirë atë ndeshjen e kuadrit të Superkupës. Që gjyqtarin Bajram Gashi që ka një diskutim me Fatmir Sigurashin, asistentin e dytë. Bujar Selimaj është asistenti i parë, ju kujtoj gjyqtari katërt Ilir Shuleta. Presim që gjithçka të jetë gati të ndruar shikues. Por të nisur ndeshja e gjirës së dytë në Vala Super League. Gjiliani për ta Ferun i Kelit. Fillon këtu sfida, topin e parë e luan skuadra nga Drenase.
Sasha në ndeshjen e fundit këto, tani kemi siguron të titullin e kampionit në sezonin e kaluar. Një fitore prej 0-1, Astrid Tasi shënon të golin e vetëm atë. Tasi. Se nga përfërsime të formacionin e parë të eventësit e kërëshnik në biut. Të trim vekteshi, pastaj edhe Armen Thashi transferuar nga Prishtina. Rusi në qendër. Bukur kombinimi. Thashi në kraunë e djatha në kjo mund tjetë situatë rrezikshme. Kthem prapa. Njerë në tja pasimi vjen kjo arkimi rrezikshëm. Në nxirë topin nga Fidangër Beshi. Reagim mjaft i mirë. Kthem prapa Zema Meti. Tjetër përforse. Ja u shojmë afrikë të vërljani. Kosumi. Ma ishë të rrimë tërë vërja nësore. Afrior Murina. Morë skuadrën në mesë sezonit kaluar. Për ta përgoditur sa më mirë për edicionin e ri, shumë se si do të rjetë. Një sakt mentaliti, partneri vinë në mbrojtje të Fer Mikeli së bashku me Gërpeshi. Mustafa. Zon Shabani. Thaci. Buku në qender. Ja ma pësi për në kreshnik në bilën që me gjithë atë nuk arin të kontroloj këtë të. Shtrela prapa sa bukur për për arma Ilici. Të kombinime prapa të skuadrës nga Drejna se. Shtrela. Të vifituar nga Thaci. Emina Ziri, kupton që t'ska Buja Shabani. Thaci, shkën qëfar kalimi, avan co për para, kam jam të apsir. Gërin të kombinoj me Plat Zekër. Kanal Faton Malum ku ka që t'ska në kontrol. Prava Shabani. Një tjetër kombinim nga skuadra vendëse. Prapa Rusi. Zi Mustafa. Ishtë artë kjo arkim. Njëmë në nëzirë topin nga zona, të kemë brinë një sami në ziri, në e rëzikë me thotë Bajram Gashi. Qërë një? E pasimi ga bua për para. Që se e tjetë pa dyshim asë e momentja i që pritit të organizojë lojën e Gjilianit. Ja në flamur në ziri në pjantë të parë, për të tjetë pjesë përfasusës Kosovës në ndeshën me Finlandë të patën kështu. Nëse pasohemi në ndeshën e funit me ishujt farohë. Që se ende nuk është bërë ditur lista zyrtare, trajnerit Albert Bunjaku dhe stafit të ti. Haliti. Rikthehet në futbolin kosovar pas një aventure jo aq të suksesshme në superiorën. Zi Mustafa. Top në drejtim të Rusit që vjen nga prapa i vëmendshëm Pesnik Krasniqi.
Shabani. Ali tjetër një. Mendurinë të pari juar në mendurinë voti. Mendurinë nga prapa e Arben Thasit. Simi gjati Ahmet Alidit, apsira shdrelës. Top shëmpetit aty, Zeka. Provongoditin është e pa përshtatshme dhe zhigoni. Intervenimi Faton Malogut. Mjaft e rrezikshme goditja. Me Vlan Zekës duke se shpilla ka shpëtuar skuadrën vendese. Ta rishojmë në njerë tjetër, zhigoni goditja. E rrezikshme nga Me Vlan Zeka. Azen! Qësë sira akoj mirë dhe portieri Malogu. Meri par, shkulli zëvëndësimin të mësafirët, Mark Milicaj, inkuadrojt në loj, në vend të Azdren Gashit, tu i t'inkuadrojt një djelosh në moshën 20 vjeqare, tani rikëthejt të Mark Milicaj në formacion. Shënë që arusjet këj kërner, arkimi është mjafti mirë, gotitja me kokë tani, të lovije madhe, zire topi nga zona. Kanë skuadrës të tjetë më përpara, trajneri Morina. Kërbeshe, ka një shvendosje të formacionit të Ferru Nikelit, faqi është më në qandër i vendosur. Shkoni vrapimin e Zekës shumë i shpejt, mes dy lojtarve, kalimi është mjaft i mirë. Mundësia për Ferru Nikelin, Tomi prapa hoti, pret Maloku. Kjo shansi më i mirë, minute e 8, fenomenal, Faton Maloku me atë pritje. Qfarë shansi ka umur skuadra mysafire, shikojnë. Kishte gjitha mundësit për të realizuar. Petët 0-0, loje bukur në Gjilan. Kjo duhet të thërë, mjafti apur për më tepër, nga të dyja skuadrat. Gabon e Mina Ziri. Krasniqe. Milicaj. Bukur pasim, edhe njerë tjetër mëj forë të shduaj në drejtim të Krasniqit. Kastrati. Shaban. Se kënë djekë nga prapa, shikoni këtu, arrinë të përfitoj me Vlan Zeka. E umë topin shpejt, Kastrati, rezikoj mjaft në këta topat bajdur prapa. Zeka ka probleme, vazhdojnë tjeti shtri. Largo topin e rivënje. Probleme për me Vlan Zekën. Duhet të dhe ndihma e stafit mjekësor të ky rast. Shkoni këtu. Momenti lëndimit të me Vlan Zekës. Shkoni sa do tjetë serioze. Kështë në munges mjaft e madhe Zeka. Qështë është edhe Peran Kurtisha në bank. Shojme edhe një tjetër nga kjo kame. E këmba e majt është sënë shumë keq. Situatët të tila mund tje shumë të rezikshme. Shojmë Zeka.
e ka zbatur edhe kupucën, ndoshta do të provojë të paktën të rikthehet. Apo edhe do të zëvendësohet. Presim dhe shohim çfarë do të ndodhë. Ilver Kasrati. E prapa Izon Shabani. Bekteshi. Kshantari Trepsës, 89 dhe Besës. I topi këtyr prapa. Azem Ameti. Topi qatë në drejtim të Thashit. Alinti me gjitha të arrin të reagoj. Ergo topi në rivën jansore. Thashit mjaft e mirë. Prit të shtyjë përpara. Shkoni sa lart mbrojtja e vendësve. Kastrati pasimi mirë, ose të paktën i menduar. I fort për rusi. Rikthehet me Vlan Zeka, do ta provoj të vazhdoj të sfidë. Prapa Oti, Bear Maliqi shumë i tërhequr. Luan para mbrojtjes së bashku me Bujar Shabanin, madje më i avancuar është ky dyti. Haliti. Topi gjatë, mjaft mirë për Thashin, vrapon shpejt. Asgjë, jetë vetëm fundore. Mustafa. Kastrati. E piu prapë për Azem Ametin që shtyn meni e në drejtim të Arment Thashit. Gërpesh i reagon. Topi në rivën jansore. Shabani me zdy lojtarve. Kthe toti prapa ja ka marrë. Tjetër topi larguar edhe një herë në rivën jashtë. Hajde. Thashi me dua. Topi humur nga Gjili Anasit. Arko topi pas taj nga Liti. Tani më tjetë situatë rëzikshme, Kastrati. Rinë të reagoj, vjen edhe Hodi nga prapa. Për pak nuk e mori topi me ndurim Hodi. Topi këtë aljashtë është rivën jansore për Mysaferët. Arriti me gjitha të intervenonte Ylper Kastrati në momentin e fundit që gëne. Shumë letë ka mundur të ndëshkohet.
Jemi Naziri, top prapa. Shabani. Pasimi gjatë. Njëri me nduar për kryshnik një birë. Njëra gimi nga Street Thashi. Koti, njësë të rëpara. Koti qëtë një. Pasonë të majtë, Bear Malici. Arkimi është i ollët, kastratin dërën. Malici provon të kaloj një kundështar. E ka umbër tope. Dërën mjaftë e mirë nga Gzo Shabani. Jemi Naziri. Një thashë ndërën në sakt. Gërbeshi. Kalici. Strela. Shabani lëvë njerë për mentor Strela. Paci, rezikon në të mbajnë presin nga ana e kreshnik në biut. Bear Malici. Ali tjë dhe njerë. Simi Ullët, nuk e ndoqë e aksionis e duhet me ndurim hoti. Ansore. Tjetë të obiqatë Jaze Mametit. Jo i sakt. Me tërë Shdrela. Por ljubizje Hoti, topi umbër. Nëso për para Bekteshi, Shdrela në rrën. Bronë topin mirë, leotrim Bekteshi. Ne bio. E vina Siri. E vina Siri, arim të kalojnë, në rrën e pari juar. Shkënë dhe njerë. Në të kemi me qasë arkim të rizonës Ferur i Kjellit. Azem Ahmedi pranë topet. Dhe kërë kemi aftimi në shtyllën e dytë. Asë nga kjo situatë. Kërkojnë të rrërje Bekteshi. Shë në duelit ti me Bear Malici, që se se arkimi shumë i fortë, se që duaj në atë pozicion. Mark Milicaj. Shabani. Tani kombinim mjaft i mirë, Malici me gjithë atë nuk e mbrin topin. Falim ndërhyrje. Kërkanës?
Rusi avancou për para, shikoni çfarë hapësirë ka krijuar. Që t'i gëzim Rusi. Ekson Shabani ofrot zonës, goditja shumë lart. Minuta 21, kërcënon edhe Gjiliani. Vidje Ekson Shabanit. Përfundon lart. Një aksion i fermi kjelit në amën tjetër që ka bojë. Mustafa, që në qangë? E njerë në të majtë, dhe Mameti ka vazhdua. Karita kaloi Sali Kosumi që ndalit me njerë aksion i fermi kjelit në amën tjetër. Shko në thelësi, mentor Shdrela, ka në kontrol. Militaj. Mirë pasimi. Besnik Krasnici që është brenda zonës, nuk arrin të depërtoj. Shtë një aventur të Gjilanit, Besnik Krasnici, në përfundim të sezonit kaluar. Ekson Shabani. Gabon e Minasiri nuk arrin të pranoj topin si duhet. Sigur se edhe me ndurim hoti në anën tjetër. Topi ka muar nga ana e kapitenit Kastrati. Ata ka dështruar edhe trajnerin në Arpnor Morina. Astrid Fasi. Presingu një rusit të Gërbeshi që këthe më njerë topi prapa në apsirën e flamur e zirit. Buja Shabani. Shtrela. Në mjaf mirë me strelu i tarve, mentor Shtrela i pan dalë që ndërryr e pali juar. Shtë mënyre vetme për të blokuar. Këti tje lirë. Krasniqe. Unë i kombini me Milica. Hoti. Mirë, Agimi Hoti, avancon, shikoni se si ka kaluar. Me ndurim Hoti është brenda zonës. Në momentin e fundit e mbrin në Leutrim Bekteshi, ja ka marrë tope. Top në tjatë. Fasi para në piut, arrin të largoj. Shkoni Hoti mes dy lojtarve, pastaj unë dalë. Gabon e Biu. Faci. Shkoni qëfar Tomi ka umur. Kjo mund tjetë rëzik. Pasimi prapa tani vjen kjo goditje shumë e let. As pak e rëzikshme. Rusi mund të kishtë reaguar më mirë. Kjo mund tashmë 25 minuta lojë në Gjilan 0-0. Njerë goditja e kësëm rushit, pjokë është. A probleme
Me lëndim pikërisht Rusi. Asë serioze. Topi umur tani. Ishte një topi umur nga ana e Feronikelit të ndëruar shikues. Derisa po shihnim në qendrim të përsëritur momentin e lëndimit të Rusit. Që atë Sami Naziri goditi plagësht. Të ndalë topin Mustafa. Shkëndon njerë goditja e Sami Naziri të ndruar shikus. Asgjë e rezikshme. To për Mark Milicaj. Nuk i del kombinimi me Krasniqin, vazhdon të bajë topin Milica, Jarkimi është në shtyllën e parë, rrezikshëm mjaft, por Maloku i vëmendshëm, rrin të ndalë gjithçka dhe nis me njerë skuadrën përpara. Nebio. Emir Aziri. Topi gjatë në drejtim të Egzon Shabanit. Hey, mos u futi, mos u futi, mos u futi. Ishte Mustafa që e vodhe atë top, por pastaj e shpërdëroi Emin Aziri. Milicaj. Haliti. Dobre të majtë, foti. Gjatë, mjaftë mirë për Besnik Krasniqin, nga trotë, gjithësi, provon të bajë topin në kontrol, do tjetë vetëm fundore për Faton Malogu në zgjerë zikshme. Thaci, lëvizi mjaft e mirë. Vazhdon të avancoj. Gjithnjëherë mend Thaci. Mësia për një arkem tani edhe në fund gatrohet krejtësisht. E ka dorëzuar topi dhe kundështari. Unë të reagon të më shpejt. Shikjoni. Krasniqe. Topi ka buar në drejtim të me Vlan Zekës. Vazhdon tjetë në këmë që nga minute e parë trajneri Afrim Tovorljani. Si duket ka nevoj për më shumë këshila tja për skuadrës e ti. Në qashëm në anën tjetër, Arnor Morina. Kastrati. Kanë vërërje në Metaliti. Shikoni. Sami Naziri me dotet mbrojtje fort të skuadrës së Feronikelit. Haliti. Zeka, nuk ka ndërhyrje të palejuar. Thaçi avancon përpara. Thaçi arrin të kaloj. E qënë të jatë për Egzon Shabanin. Pasimi në qendër, kupton gjithë qka Fidangër Beshe. Blokon në zë Mustafa, për pjegi burt pasuar.
Gjysë më orë loj 0 me 0. Gabon Hoti. Bekteshi. Simin e të majt. Ku është Saliku Sumi. Në njëra se Mameti është aji që bën ato pasimin e fundit. Provonin një tilë për kërshnik në bijun. Ragon Strit Thashi. Hoti prapa, Shtrela. Thashi në qendrë për Bear Malici. Hapët loja, Hoti në të majt. Kjo mund tjetë situatë rëzikshme. Hoti e qënë krejtësisht në kraun tjetur, ku është Mark Milica e rinë të pranoj. Gjithë një Milicaj, e këthen krejtësisht prapa tani, Besnik Krasniqi, goditje fort, për është blokuar. Vazhdon aksioni, mentor Shtrela. Milicaj, edhe njerë Shtrela. Nuk arrin të pasoj për bashkëtarët, topi fituar nga Gjilani, Pujar Shabani nuk lejon skuadrën kundështarët të dalë për para. Shtrela në djath. Jarkimi, Asem Ameti arrin të largohet e sigur. Krasniqi. Bukur kalimi. Edhe kjo arkim mjaft i rrezik shumë Maloku, arrin të reagoj. Zon Shabani largon topin për para. Rivon një ansore frymarje për skuadrën e Gjilanit. Ishte disa aksionet të njën pas njëshme në drejtim të Maloku që me gjitha të shpëtan. Shikon edhe njerë. Një top që po shkonte në kokën e menturim Hotit. Vend dimtar, reagimi portierit Maloku. Bekteshi. Kosume. E prapa Azim Mustafa. Jo, jo, jo. Ne pio. Bron topin me forc. Si mi qatë në drejtim të Arment Thashi, të arin të pranoj me gjok, si largo topi. Ton Mark Milicaj me tre kundërshtar. Shikoni pasimin për me Vlan Zegën, kjo mund tjetë situatë e rëzikshme. Bear Malici, avanco për para, gjithë një Malici, provon goditjen jashtësh. Çfarë mundësie për Bear Malici, minuta 34, nuk ka rintralizoj. Kishte mundësi zgjedhje në kraun e manjt, po avancon dhe Shtrela me shpejtësi. Zgjodhi opsionin e goditjes vet. I pak knasur edhe Tovër Ljani. Mund ta shfrytëzonte shumë më mirë atë situatë. Shikojeni. Shtaj që ka shnuar gollin e vetëm dere më tani për Ferri Kjeli në ndeshën e parë nga penaltia pikërisht Bear Malici. Gjashëm dhe në Super Cup për balë Prishtinës. Bekteshi. Asem Ameti. Ka një faun dajti. Ndërrije e zekës, krejtësisht jashtë kohës, topi mbeti prapa. Ameti. Rusi. Prapa për Egzon Shabani, tjetër apsir për të. Provon të djathën edhe një jetë tjetër nuk është e sakt. Për pjekja dytë nga Egzon Shabani nga një distancë e tjilë.
Tutë këtë kujdes, ferë në kjeri në, por pjekin e tre të ti, sëpse mund të jetë fatale. Iso, më vërë, iso! Amen, amen, të mërë! Largove, largove, gjeni, largove! Në ndorë shdreva. Në ndërynë nda i hotit, mjaft i ashë, por... Paulin e Biot. Pasi që me sakci në apsir me Ametalitit. Prava Shabani, pressing loja e Ferri Kjellit. Maloku, por e gëzon Shabani. Nime mjaftë të sakta të vendësve. Shikoni topin e të majt, apsira e Pekteshi. Ameti. Si më përpara në drejtim dhe gëzon Shabanit, më i forë se gjduhi. Shdrella, shumë aktiv. Në këtë pjesë të parë, mentor Shdrella duke në fogë mirë. Pasim në të qëndër. Reagon Kastrandi me gjitha të. Kson Shabani, lëvizi mjaftë e mirë ti. Topi umur Gazilani, nuk ka ndërhyrje. Milicaj, bron topin mjaftë mirë, Mark Milicaj. Shkoni se si lufton. Zeka, vaco për para. Ndalet pasër. Ja tani kundër Sulmina anën tjetër. Rusi. Do prapa për Isajmi Naziri. Bukur kalimi, Isajmi Naziri kapsir. Provon të djathën është pasak. Cili tentativë interesante e ti, probleme. Por Leotrim Bekteshin që është i shtrirë. Morën një goditje nga Mevlan Zenka gjatë përpjekës së këtij fundit për të demortuar. Shikoni edhe një goditje. Amadou Jarkon. E Isajmi Nazirit. Stas mjaft e madhe. Që se mbetet pa ndonjë rrezik për Nazirin në portën e Ferri Kjellit. Shrojnë të pauzë futbolistët për të freskuar. Ky është momenti. Hoti. Gjithë një hoti, shkoni apsirën e krijuar, blokohet goditja ti. Krasniqi. Buja Shabani. Dmaj tobe, me njerë në apsirën kush, pe arma liqi. Milicaj, Shabani. Malice, qka më i avancuar? Ja, në këtë kombinim, mjaftë interesant, anë, Bear Malice. Nuk arrin të mbaj topin brenda vijës. Tentativa për të kombinuar me Mark Milicaj. Ora,
6 minuta deri në mbyllje të pjesës së parë. Rezultati vazhdon të jetë i parapart 0-0. Ison Shabani. Minasiri ndalet. Zeka, kalon mjaft mirë. Hoti e lë për Mark Milicaj. I ofron zonës, Milicaj provon të majta. Lart mbi portë LK. Tjetër tentativ nga distanca e futbollistëve të Fernu Ikelit. Por mungon në saktësia. Dy hapësirë mjaft mirë edhe një herë tjetër mund të pasonte në krahun e majt për Zekë. Këtë e vijuar Organa, apo jashtë Shabanit. Je për parësi gjyqtari. Krastiqi. Shtrela. Milicaj. Jani topi umur tani nga Bear Malici. Situatë rrezikshme mund të jetë kjo. Emin Aziri. Në pio, këtë ishtë trapa për Azem Ametin, por një pasim në të majtë, Rusi situatë rrezikshme, por në dërire mjaftë e mire, Besnik Rasnicit, largonë sigur, Ansore. Topi umur nga Hoti. Ne bio. E ndryshime të shpeshta me stive Arben Fasit në kraunet gjatë Gjilianaze. Topi gjatë në drejtim të Kosumit. Shumë i fort. Rusi. Shtrela ja ka marrë topin pas edhe shikoni këtë ndërhyrje. Kodi dënimi. Ka rrezikuar të ndëshkohet në karton të verdh. Gzim Rusi. Hoti. Një përgjëm e thasin. Ka një faul në dëmë të mbrojtës i të Gjilaj. Një pajram kashti me njerë vërejtje për Hoti. Nuk toleron gjyshani kryesori kësaj sfide. Një minutë shtes në pjesën e parë. Mustafa. Në pio. Në pasoj prapa tani ja pasimin e kraun e djatë për kupton gjithë shka me ndurim Hoti. Kundër sumi Fernu Ikelit. Avanco për para mentor Shtrela. Në dhe kjo arkem spak i sakt. Por asë një prej bashkëlitarëve. Qërë se do të ketë kohë për një aksion në këtë minutë fundit. Të vetëmën shtes të kësaj pjesët e parë.
Asora. Pak dalje për para të kosumit në të majtë. Mustafa. Nuk ka faul. Maliqi. Ja mundësia tani për Feru Nikelin. Shdrella shon në drejtim të Hotit. Ron mirë mbrojtja Gjilanit. Largot rreziku me njerë. Në të përfitoj Nibiu dhe ka bërë mjaft mirë. Mundësia në anën tjetër. Kreshnik Nibiu. E lë praba Tobin për Rusin. Por vonohet këj fundit. Tobi larguar. Në përfiton edhe njerë Gjilani. Sajmi Naziri. Mund të arkoj. Proni driblim nuk mundet para Metalitit me shumë përvojnë defanziv dhe me këtë mbyllët pjesa e parë. Gjilani Ferrukeli 0-0. Për pjesë e parë e dominuar duhet thënë nga skuadra Mysafirë që pati dhe rastin më të mirë me mendurim Hotin krejt në fillim të sfidës, se më sakt në minutën e 8 me gjitha të Gjilani provoj me disa goditin nga distansë të dragonte por nuk ja doli. Gjithsesi kjo ishte vetëm pjesa e parë, një pushim i shkurtër dhe do të rikthehemi sërish më pamje në stadiumin e qytetit në Gjilan për pjesën e dytë. Pluturit 0-0 pas pjesës së parë, presim startin e tutës. Shtë një pjesë e parë interesante duhet tënë me mjaft ritëm. Raste po ashtu nga dhe skuadra, Ferrunikeli diçka më mirë, për më tepër kishte mundësin më të mirë me mendurim Hoti. Shtefaton Maloku që bërë i diferencën duke pritur të pak të në dy raste. Goditje të rrezikshme të kundërshtarit. Presim dhe shojmë. Ose si do të rrjedhë kjo pjesë e dytë. Në filluar këtu. Ka së vendësime të njëra, po skuadra tjetër. Të si kujtoj që ka bërë një. Ferrunikeli duke larguar Azren Gashin. Dhe inkuadruar Mark Milicaj në vend të ti. Milicaj, pasimi ka vuar Gera Mustafa. Shlem prapa topin Shtrella. Kishti një faul para prakesh në Milicaj. Për mëndi, rrë e kësën Shabanit, e pa vëmenshme. Krasniqet. Nuk e ndalë topin si duhet Milicaj. Bim, e të forën, bim. Ej, se shesje e konë këtë. Bekteshi. Ramazem Ameti fillim i qet i kësaj pjesët të dytë. I pasi për para, godit i dënimi. Paul nga Hoti. Avancojnë me njëhet në ofanziv 7 lartë dhe Gjilanit. Kjo situata të kri në Armen Thasit. Thasit. Arkimi është lartë, mjatë i rezikë shumë i Sami Naziri me kopë dhe 1-0. Minute 48 që nëmë Gjilani. Isa Emin Aziri. Në fest, kiftera shvokot sfida në stadë pjesës e dytë. Arkim perfekt nga ana e Armen Thasit. Rdo topi në rjetën e Flamon Nezirit 1-0.
shansi i parë në pjesën e dytë, shikoni goditja. E papërshtatshme ajo përpjekje me kokë. Shikoni. Përfundoi në rjet. Gjilani 1, Fermikeli 0. Tani do të shohim sfidë shumë më të mirë në vazhdim. Goli dytë për Isami Naziri në këtë edicion. Shënoi me penalti në ndeshjen e kaluar në humbje nga Trepsha 89. Shohim si do të jetë reagimi i kampionëve aktual. Strela, topi humbur. Tomas pikërisht Isami Naziri që niset me njerë për para. E ndjek për Arma Lishi, rotullot mirë Isami Naziri. Pasimi gjatë. Shmank kornerin në Naziri. Kërpeshi. Shtrela prapa për Ahmet Aliti. Se më tragoj shumë shpejt në zëve, se më trajneri Tovarljani. Mustafa. Mirë pasimi. Azem Ahmeti, nisët për para. Emi Naziri. Provon këtë goditi nga distanca, exagerua, shumë ambicios. Edhe njerë goli. Sita, sita, hajt. Dali Ferro Michelit për para. Per Malici. Ka po në Pujar Shabari në përpikje për të pranuar tobe. Emir Aziri. Ka një përdoj pranë në dy kundërshtarve. Strela. Mark Milicaj. Kërri kundështar. Qëndër qëndër Strela. Një një herë në të majtë. Rapona Strin Thasi. Batot në Brandovirës. Jo me gjithë atë. Ka dalë jashtë. Dragon asistendi. Me kokë. Thashë ndërrymë pas taj. Kargo me shumë fort së Azem Ahmeti. Paliti. Strela. Gapon Hoti nuk arrin të kaloj. Unë isë gjatë në bagajimin e Gzon Shabani. Gjurë me mentor Strelën. Ka faul. Këtë arkim drejt zonës Gjilianasve.
me gjela. Ja, kjo arkem njafti mirë, tani ja mundësia dhe shfar pritje nga Maloku. Është e pavesueshme. Fantastik. Faton Maloku edhe njerë tjetër, në gjashëm sigur se në pjesën e parë. Shumë dalë në Gjilani për para. Rusi avancon. Emin Aziri. Që tërkomë një me Rusi. Ka offside. Është ndaju loja. Shikon edhe njerë. Malishi devjoj me kokë dhe bastaj. Faton Maloku. 6 zagonisht reflektiv në këtë situat. E mban portën e papreku. Hodi prapa për mentor Shdrella. Kapon Shdrella. Mustafa. Kapon edhe aj. Shikoni këtu situatën e pak u pashme. To për me Vlan Zekën. Është brenda zonës. Nuk arrin ta kthej, vetëm fundore do t'jetë. Sezonin e kaluar e kaloi lënduar Maloku, i kthehet në këtë start sezoni për ta shpëtuar skuadrën në këtë ndeshje përballë Feronikelit. Ameti për Ekzon Shabanin. Dhe njëra se Ameti. Gabon Mustafa. Hoti, nisët për para. Shtrela. Zeka, këthenë dhe njerë. Ani Tobi Devi juar nga me Vlan Zeka, por shkon letë. Shumë sa të tari atë nërë Murina dhe skuadra ati. Të mbroj këtë vërsi të krijuar. Asiri me kokë, shkoni frapimin e Rusi. To prapa nga Besnik Krasniqi. Kjo është momenti. Dalë për pozicion të parregullt, nuk duket ashtu. 10 minuta brenda pjesës së dytë. Loj mjaft e mirë në Gjilan. Gërbeshe. Buja Shabani. E pisi mjaft e mirë. Shkëni pasimin në tjata në rasti për Feronikeli. Maloku ka dal. Kokë Thasi. Aliti nuk rezikon as pak, largon topin në rivonjë anësore. Deri suksesshëm presingu nga ana e Ekzon Shabanit. Ali to për para. Puja Shabani, shkën qëfar pranime. Provon pasimin. Nuk shkën për Mark Milicaj. Rusi. Shkëni Maloku. Ashtë pritur tani, potar dhe sprazët. Oti nuk arin të kontroloj. Rezikoj mjaft Maloku. Zon Shabani. Mustafa. Thaci, nisot me njerë për para. Dalet në fund nga Aliti. E top i largohë në rivënja asore. Bët gati i Plerant Kutishaj. Për pak do tjetë në lojë.
Fituar tani për Mustafën, është mjaft i mirë, goditja e Plogës. Shumë e Plogës dhe majtë si Mustafës. Plogë e mire, vendës dhe në pjesën e dytë. Shikoni çfarë hapësirë u krijua. Kërpeshi, nisën. Milicaj. A, pa mirë të gabuar. Kërpeshi është përsëri më mençëm. Në mito për para. U ke ndarë pjesë një krasni që tani mund sigur ndërësumi për Qiljanin. Nuk e mbrinë kësumi. Këtë ndërërje nga krasni që Kosumi. Këtë Kosumi pasimi krecisht prapa. Tomi larguar nga ana e Thaçit. Shapani reagon mirë, është thyer. Kosumi një herë tjetër largohet Tomi me forcë, goditje dënimi do të ketë në favor të Gjilanit. Moment zëvendësimi Blerand Kurtishaj në lojë në vend të me ndurim hodit ka mbështypur. Bajram, bajram, bajram. Pikrish kështu, largohet Hoti në vend të ti, Blerand Kurtishaj. Zëvendësimi i dytë i Feronikelit. Shohim nëse do të ndryshoj diçka në lojën e skuadrës së tij. I shantari Trepsës 89. Të rusit. Këtë simulim ka për shqipjen. Kartoni verë për rusin. Për shkak të simulimit, kartoni i pari verë në këtë sfidë është kë... Po tari shumë shpejt të situatë. Shikoni. Ishte shumë afër Gjyshari Bajram Gashi, pa me shumë qetësi këtë moment. Krasniqi në djathtë. Milicaj. Edhe kërë kemë mjafti rëzikshëm, lërkon Armen Thashi. Arrivo një ansore. Tjetër arkimi mirë. Arrivo të rrinë në për arma Lishin. Thashi. Zeka prapa, Buja Shabane, qënë mirë, një apsirë shumë të qetë në kranë majtë, ku është Blerand Kurtishaj. Kurtishaj e u një, faul. Në gjallë sjetë kjo ndërprerje, një t'il para disa minutave ishte shumë e rezikshme. Po, sëri është mentor Shdrela Prantobit. Njarkimi Shtrelës mjafti mirë, largot nga Kosumi, to prapa nga Isami Laziri, askush nga litarët i Gjilanit aty. Shtrela dhe njerë. Haliti,
Përsërish dreva. Pasimi gjatë. Kur Tisha është brenda zonës. Blokot nga ana Zema Medit që kupton gjithçka. Shtrela. Buja Shabani. Tupi debjuar. Largon Gusumi pastaj. Ka një iniciativë të skuadrës Misafire, kërkon golin e barazimit. Krastiçi. Kërpeshi për Per Maliqin, tashmë është të requr. Edhe kjo arkem, largon Kastrati me kokë. Shpinë dhe këzon Shabani. Maliqi. Krastiçi. Në njerë Per Maliqin, dhe rrëmë jam të mire, Kosumit. Mustafa. Rusi. Shpinë pasimit e sakta të Gjilianas me pasimit të të majtani. Si Mustafa. Mirë, këto për egzon Shabanin. Tha që është i sakt në ndërryrje. Milica. To për para, fenomenal për Blerand Kurtishaj. Afër ti Kastrati. To bi larguar në korner. Është i dyti për Ferun Ikelin. Do të ketë zëvendësim të Gjilani. Po ti nënkuadrohet në lojë Berat Ahmeti. Ka probleme dikush nga lojtarët e Gjilanit. Ka mështimin se është Rusi i shtrir. Shëni si do të lejohet zëvendësimi që tani apo do të bëhet më vonë. Është me gjitha të Egzon Shabani. Ka nevoj për rëndimën e stafit mjekësor. Është rrequr për momentin zëvendësimi i trajnerit Trapnor Morina. Jepet okej. Egzon Shabani mund të vazhdoj. Do të këthejt pa dyshem në fush e këzon Shabani. Presim dhe shonë qëfar usil korneri për skuadrën Mysafire. E këzon ma shpet. Jo, jo, së mboj. Me shpajt të njështë, e këzon. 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 E Largon Zi Mustafa Topin, shte dueli ti me Vlan Zekë. Astrid Thaci. Kështë i mirë pasimi. Shumë largë është Labur Nërziri, tani goditje nga distanca. Jo drejt portës. Provoj. Nga më tepër se 50 metra i sajmi Nërziri. Pa dalin e Flamur Nërzirit. Ka pëm shumë i rëndë nga Thaci, por për fatë ti... Nuk ishte i sakt. Emin Aziri. Faul nga Kosumi. Momenti zëvendësimit të skuadra vendese. Berat Ahmeti nënkuadrohet në lojë dhe zëvendëson vëllain e tij të madh Azem Ahmetit. Ishte situata të ngjashme dhe në kohën kur të dy luanin te Prishtina do akrokitje por Azem Ahmetin me shumë përvojë u vosi mjaft mirë me fushën e vendesve. Në vendu ti, Berat Ahmeti. Pitët me entusiazëm edhe Berati.
Milicaj në shtyllën e parë topi devijuar, ja mundësia tjetër goditja dhe jashtë ka përfunduar. Mentor Shdrella i kishte të gjitha mundësitë që të parazon rezultatin. Shikoni se si u rregullua topi. E majta përfundon jashtë. Çfarë shanse vor ferun i kelen. Betet 1-0. Tërgonë si Mustafa. Krasniqi, zhvendosën të qandër. Tërnë tjaftë për Pearma Lishin, por edhe njerë Saliku Sumi. Ragonë saktë. Jemi Naziri. Topë Rusin, pozicionin regullt. Mundësia tjetër, yri gërbeshit vendimtare. Po shpejt Rusi, por i pozicionuar sakte dhe kapiteni Mysaferve. Gërbeshi. Ahmet Aliti. Do prapa ka marrë gjithçka nën kontroll skuadra Fermi Kelin që po provonte që i golin e parazimit. Ka disa minuta që është në fazën ofensive pasi mi gabuar nga mentor Shdrella. Vetëm fundore. Nuk ka zgjidhje. Afrim Tov Orljani. Por i dy zëvendësime Kurtisha i ve Milica i cili ngëdrua në pjesën e parë. Sa për këtë fazë së ofanzive nuk është se ka ndërri zgjidhje më. Pa të Albani Senin të ndërrua shëgjus. Pa një faul në sol nga Ana Perata Medit. Top me njerë për para. Ragon sakt Pekteshi në mbrojtje. Nebio. Mirë në qendrë, shkoni që farapsire, ka Perata Meti, njësë të përpara. Top në drejtim të Isajmi Nazirit, ja këthen sërish, nuk shko topi për Perata Meti, në gjithës ishte shumë mire me nduar. Vujan Shabani. Shdrella në tja për Krasniqe. Shdrella, karinë kundështar, edhe të dytit. Rizistor mjaftë mirë asa ndëryre, mentor Shdrella avancon për para. Bear Malici, lëvizi e mirë, ndëryrja është e palijuar. Fjallë e mundësi që nga ndërprerja të rezikoj skuadra nga Drenasi. Tjetë pikërisht mentor është Shdrella i që do të provoj goditit. Distanca është mjaftë. Milica i poshtë është kapër. Shohem. Isët Shdrella. Është një skem kjo që nuk i delë si duhet. Isët Nebiu për para. Është mjaftim freskët. Pasume. E ullë mjaft mirë në kraunet jati. Sami Naziri. Gatrot Emi Naziri është i vetmua në atë pozicion. Vjenë dhe Rusin në ndim. Këtë dalë me qëtë top në rivën jasore. Në tjetër zëve të sem. Vetima që Musa bëtë gati për të inkuadruar në loj. Vend të kreshnik në biot. Gjithë shka dhe ndonë pas pak. Krasniqi.
Gjatë pasime. Apsirën e Shtrellës, është një afimir. Shtrella, Mark Milicaj. Sa minuta bërë? Edhe një Shtrella. Milicaj. Jo saktë për pjekja ti. Fundore. Po me në zëvëndësimi të vendësit. Është një biu, do të largohet. Petima Gjimusa në vend të ti. Po angazhuam mjaft djaloshi i ri të skuadra e Gjilanit. Pak minuta në dispozicion në kohën kur ishte te Ajvalia. Në vend të ti, Petima Gjimusa, një lojtar që ishte titullari i sezonit kaluar. Në shikoni këtu, kartoni verë për Paton Malokun. Kartoni ty t'i verë nga Gjyshari Pajram Kashi. Malishi me kokë. Hajimusa për Mustafën. Ikson Shabani. E më pronë topin, në së dy lojtarëve. Gatro, Taji Musa. Taji, shkoni kalimin e ti, provoni pasim, por betim Alji Musa. Ahmet Aliti, ka faul dhe i ti. Po ti të dërimi për skuadrën e Ferru i Kjellit. Probleme për Arment Thasin që përplasme një për i kundështarve në përpike për të avancuar. Shojmë të. Asë serioze për Thashi, Gërbeshi. Milicaj. Bukur Ljubizja. Krasniqe dhe njerë Mark Milicaj. Ty kundërshtari ka afer. Reziston njaft mirë Mark Milicaj. Pasaj Gabon në përpjekë për pasuar. Gërbeshi. Milicaj ka probleme në kritit me njerë. Nuk ka ko për tumur Ferru i Kjellit. Shkon këtu. Edhe rrydi nga Asgjë Mustafa. Edhe një ndër prerje tjetër. Bajram Kashi shkon të asistenti. Snukit ka probleme me të vëzërin. Asistenti i dytë. Pas njërë se Kirasha. Kosu te me vëshkusen Pajram Kashi. E zbrozi. Ahmet Aliti. Gati edhe tren gashit e skuadra vendosi. Ja pasimi për Mark Milica, jo është mjafti mirë. Arrin të arkën Julut, situatë rëzikshme. Ja mundësia tjetër dhe Mevlian Zeka. Qfar shansi ka umbur. Ashte e pabesueshme në portën e zbrazët ka gabuar. Portieri ishte i shtrirë. Betet 1-0. Aksion shumë i mirë i skuadrës së Mysafire. Vetëm finalizimi mungoj. Thashi për sëri janë kohët në lëndim. Shtë në ndërryrë nga ana e PR Malishit në përpjekje për devjuar topin drejt portës. Bajram! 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 Shkonë dhe njerë. Bajram! E pa besush me zësi me Vlan Zeka goditi jashtë. O, Bejra! Ka dhe zëmën cimin anën tjetër. Sali Gosumi largohat.
Megjithatë josh dëshlakush, dëshlaku në skuadra Ferunikelit largohet Milicaj. Largohet Milicaj. Sërëncimi fundit i Afrim Tovorlianit është pikërisht dëshlaku, nuk mund të vazhdoj Milicaj, që duhet ka probleme me lëndimin. U ankua para pak qasësh. Po, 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 thët, ej! A me si rrisën, ej! Në për gjatë ka qenë në zhjithje teknike, trajneri Tovorlianit. Kokalite Malici Dangër Peshe Njerë kapiteni Misaferva Kuja Shabani është i lirë Proni kombinime Kurtishaj Asimin e të majt Asja nga Asprit Thasi është moment i zërëncimit të Gjiljani largot Isaj Binazir në vendu ti Drengashi në Duart Rokilët e publikut vendës autori golit të vetëm deri më tani Isaj Binazir i minuta 48 duke që mund të vendos pikër ishtaj Haji Musa Topi larguar Zeka Ndal mjaf mirë Kuja Shabani Malici Tor Shreda Iniciativ totale e skuadrës e Ferunikelit Gjiljani të përqëndruar në kundër sulme Do të provojnë të ndëshkojnë Ahmet Aliti avancon për para Edhe pasimi për Mevlian Zeka Në shbrenda zonës Shikoni qëfar depërtimi Zeka nuk shkon deri në fund Shreda Aliti goditja është e pasakt Mire rëgulloj topin në mentor Shdrella. E një tjetër problem me lëndim të skuadra vendese. Ashtojnë bështetje për skuadrën e tyre. Tifozeria. Asë serioze për si Mustafa punoj shumë në smush Berat Ameti nuk ka faj Ashtë sigur se dhe ndaj PR Malisit kundër sulmi Gjiljanit Ekzon Shabani, avancon për para Kashi Shkoni pasim për Vrazhi Musën, vjetë dhe kjo arkim, Neziri është në vend, aktopin sigurët. E, shoni bukur i vendësve. Mentor Shdrela. Qenë dëmë topi, Malici Do shljaku Në kombinim jafë i mirë tani Në frotë dhe Besnik Rastnishi që provon të marë topi nuk mundet
Malici ka po në pasim. Zor Shapani, shikoni që fa lëvizje. Kënë tjerë galoja kapiteni Gërbeshi. Gjithi Shapani. Mirë pasimi, Haji Musa kapsir. Provon të djatën, por është ljarë bipor. Dhe kishtë i krejtësisht të lirë drejnë gashi në djatë. E ndosi vetë, betim Haji Musa. Shikoni. Pak e sakt tentative aty. Berat Ameti. Divizia akrobatike, por ja ka marrë topin në Shapani. Nuk ka faul. Mustafa, kalimi është mjaft i mirë. Ka bërë pasim. Zhrela. I kapuar, prapon gashi është i freskët. E ka topin në kontrol. Rynë mjaft i mirë Ahmet Alitit. Edhe një jetë tren gashi. I ofrot zonës. I lilo është Rusi, drejtio është pasime. Rusi. Një për një, gjithë një gëzim Rusi. Ashtu të mbaj topin. Them prapa për Ameti. Sa më tepër të mbaj topin në kontrol, as më mirë për vendësit. Për Armalishin, ndërhyrje sakt. Krastiqi. Mirë për Zhdrella. Avancon për para Zhdrella. I ofrohet zonës. Pasim në tjatë, djemë pesti Krastiqi, goditja dhe një me një. Perfekt aksion i Feru Nikelit. Para zonë, gjithë shka minute, 85. Besnik Krasniqi. Rusi! A i e nisi aksionit dhe a i e përfundoj. Një me një. Jale feste e tifozëris Misa Vire. Shikoni pasimin e mentrosh, Vrela është absolutisht perfekt. Asisti ti, një me një, 5 minuta nga fundi. Me dërtet, mjafti bugur aksioni e skuadrës nga Drenasi. Gjithçka e para part. Litari tjetër tani. Dërjur e pali jua. Kartori verë për Haji Musa. Kështë në dërjurja. Do të provoj të fitoj krejt sfidën skuadra e Feru Nikelit, Doshljaku. Zhdrela. Sili ka buar. Dalet përpika për të pasuar e Ametit. Njerë Zhdrela, top në drejtim të PR Malishi, tjo i mirë. Gashi. Haji Musa. Mirë të marë. Kosume. Reziston Rusi. Arrin të pasoj mjaft mirë të Kosume, mjaft i shpejt. Mjë dhe kjo arkem në drejtën të Haji Musës dhe super gol! 2-1 për Qiljarin, betim Haji Musa! Minute 88, rikëthen Qiljana si të përsi! Tjetër aksion perfekt në këtë sfit! E përfundon për mrekulli, inkuadruari në pjesën e dytë. Betim Haji Musa në delir tifozët vendës. 2-1. Është perfekt arkimi nga ana e Kosumit. Shikojeni.
Por erë të dytë topi prapa shpinës së Flamurit, Gjilani 2, Feronik Eli 1. 2 minuta deri në mbyllje të kësaj sfide. Spektakolare në pjesën e dytë. 3 gola kemi parë. Duhet thënë se cili më i bukur se tjetri, sidomos për sa i përket aksioneve të zhvilluara. Evident shkënimi te trajneri Afrim Tovarljani. Shoqëria do të ketë edhe një reagim. Skuadra kampione aktuale. Thaçi. I lartë arkimi. Katrin Bekteshi arrin tre goj. Shtrella. Thaçi pasi për para, vrapon Zeka, është mjaft i shpejt. Nuk arrin ta kthej, do të jetë vetëm fundore. Frymarrje dhe qetësi për skuadrën e Gjilanit. Kemi futur në minutën e 90 të këtij dueli. Shtesa mund të jetë vendimtare. Pas përfundimit të ndryshuar, sigurisht jemi me intervistat e të dy trajnerëve. Aliti me kokë. Ka thënë Buja Shabani. Përmison shpejt gabimeti. Zeka. Maliqe nga trot. Në arën topin prapa. Shkoj një qfar lukte bët. Në topi largua në Rivoni Ansore është bërë Fer Mikele. 4 minuta shtes. Afrim. Afrim. Fitaj Berbeshe. Për shljaku për Pesnik Rastishin, nuk kanë të rrydhje. Shoj kundër sulmin e Gjilanasve. Haji Musa, kalon pranë shtrellës. E qënë të majtë pasimi për Rusin, pozicioni pa regull. Tovë në të majtë. Zeka. Prapa, shpinës e Thaçit. Po fiton Gashi që nisët me njerë për para. Është i vetmua në atë pozicion. Ekson Shabani. Mustafa. Gashi dhe njerë. Ekson Shabani. Gabor. Topi dërzuar në Rivoni Ansore. Aliti nisë me njerë për Gërpeshe. Zhdrela. Gjatë pasimin e drejtim të Pesnik Krasnishit shumë i fort. E kishtë të pa mundur të arinte. Nuk kudu da spak. Kosumin e të majtë që bërja të asist mrekullushën për peti maqë i musën i lëbizi kjo. Shumë e zuar e trajnerit Arnur Murina. Duke inkuadruar Ferizaja si në lojë që arriti të realizonte. Probleme me lëndim. Zon Shabani ka probleme. Edhe njerë gole. Shqytëzan maksimum edhe këta ndërprerje, trajneri Morina për të këshiluar futbolistët të ti, ka me Haji Musa. Shta do të kompenzaj minutat e umbura. Shqytëzan kryesor Bajram Gashi. Festa të Gjilanasit ka filluar.
plus 2 thot Bajram Gashi. Do të rikuperohet nga umër. Gashi. Nuk arrit kaloj për fiton rivën jansore për skuadrën e ti. Në drejtim të Pesnik Krasniqit, Beteshi i largon me shumë forcë duke mos rrezikuar as pak. Kërpeshi lë para Metaliti. Zeka ka mjaft hapësirë. Zeka provon të portimin e ka bërë ndërhyrja. Asgjë thotë dyshari, loja vazhdon. Fashi, Zhdrella. Do Zhdrella me streku ndër shtarve, arrin të kaloj. Zeka këthen prapa. Fidan Kërbeshe. I lartë është arkimi. Devion Kastrati. Shtinalu luja ka faul për vëtej për në fazën ofanzive. Tjetër frymarje për Gjilanit. Kërkoj penalti me Vlan Zeka në të situatë. Po, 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 E unë minutë të gjithë të gjithë. Ej, Alban, unëzë, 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 unëzë. Shikojnë. Ushtë ndërryrja. Tërë me, kësëm Shapani. Tobi në tjatra, pon Gashi, është i freskër, i shpejt. Pashi reagon mirë para ti. Nuta fundit por jelë. Me Vlan Zeka, pron shmangët nga Thashi. Zeka, ndërryrë e palijuar. Ja mundësia fundit për Feru Nikelin. Me gjaf, edhe kjo dhe gjithë shka do të bëllët. Kërkon në trajneri të Oberljani që gjithë skuadrat të dalë për para. Kjo ishte ndërryrëja. Qojmë. Shatë si fundit për skuadrën Mysafire. Pra topit Zhdrella. Karkime mjaftë të rezikshme mentor Zhdrella. I lartë është topit rritë zonës, nëzirët. Shtim për para Mustafa. Dhe në pilot të, fiton Gjiljani. 2-1 për Ban Fer Mikelit. Duke shënuar fitoren e parë sezonalin e edicionin e ri. Isaj Naziri dhe... Peti Magji Musa një autor të golave të skuadrës vendëse, Pesnik Krasniqi shënoi vetëm për parazimin momental, ndërkohë që arriti të siguron të fitoren e parë skuadra e Gjilanit. Për pak do t'jemi me intervista të ndrua shikues. Okay.
sfida me Zidane, ka fituar Zidane 2-1 për ballë Feronikelit, të ndruar shikues, afërmeja trajneri Afrim Tovorljani. Toki vjen edhe humbja e tretë, le të themi, zyrtare në këtë edicion me të njëjtin rezultat. Megjithatë sot kam përshtimin se reaguat më mirë se sa dy ndeshjet e kaluara. E thatë edhe ju dhe fatkeqësisht me humbje një kësaj ndeshje me kaq shumë raste dhe dy eventualisht tri herë vjen kundërshtari drejt e porta dhe dy herë çenoj, me të vërtetë është e vështirë. Mirë po, ky është futbolli, ku nuk është shfrytëzon rastet, mund të dënohesh siç u dënuam ne. Sot mendoj që funksionuam më mirë, luajtëm më mirë, e kontrollum lojën, pa të mjaft raste, nuk e shfrytëzum dhe humbja është e merituar. Është problemi i Feronikelit pikërisht mos efikasiteti ose gabimi ose humbja shumë rasteve në këtë ndeshje ose ndeshje të kaluara? Po ju e thatë që tri ndeshje që kemi psu, në asnjë ndeshje kundërshtari nuk na kanë kriju shumë raste. Po çato që kanë pas, i kanë shfrytzu. Derisa ne po kemi shumë më tepër raste se kundërshtari, nuk po i konkretizojmë dhe normal që edhe psohet ndeshja. Po them edhe njëherë, kur nuk shënon, nuk realizon rastet, atëherë humbja është e pashmangshme. Edhe pse vonë e barazum, mirë po e pash që mund t'ja arrijmë edhe deri te fitoria, mirë po një gabim, si te golli i parë, si te golli i dytë, në kushte me humbje. Po vetë mund të themi se kjo skuadër e Feronikelit i duhet ende kohë për të komponuar, sepse së shohë realisht pam disa ndryshime me Taliti në formacion, pastaj thashë që janë disa lojtarë të ri të cilët duhet të ambientohen, besni Krasiqi po ashtu. Kështu, çdo ekip i ka nga 20 e disa futbollistë. Domethënë derisa sakt nuk mund ta gjejmë një formacion i cili mund të jetë fitues, atëherë edhe ata fusion në bank apo që ndonjë mas një kohë nuk janë as në bank, duhet ta kenë rastin. Domethënë pas dy humbjeve kom pa të arsyeshme që të bëjmë ndryshime që në momentet caktuar ishin frytshme, mirë po prap nuk rezultoi me fitore. Do ta shohim të ardhmen edhe të tjerë do ta kenë rastin gjithë. Marr parasysh të humbje toke në çka realisht planifikoni të punoni më tepër gjatë stërvitjeve të ardhshme. Në konkretizimin e rasteve. Okej, faleminderit. Faleminderit. Të ndruar shikues, shumë shpejt do të kemi afër besoj edhe trajnerin e skuadrës vendose Arnur Morina, i cili arrin një fitore shumë të rëndësishme sot këtu, fitore e parë sezonale për skuadrën e Gjilanit, realisht bëri një lojë mjaft mirë, aksionet e realizimeve ishin shumë të mira, nuk ishte as pak e lehtë për ballë kampionëve aktual, reagimi ishte mjaft i mirë i futbollistëve vendos, nuk e shoh për moment pak këtën afër trajnerin Arnur Morina, ndoshta për pak do ta kemi. Afërmi është edhe Arbnor Morina, Arbnor një fitore shumë rëndësishme para e këtij edicioni për ballë kampionëve aktual, nuk ishte as pak e lehtë, megjithatë ja dolet. Po qysh ka qenë asaj e para me Trepçen që e hopëm, edhe kjo s'ka qenë për arsye se Feroniki nuk është rastësisht kampion, nuk është rastësisht në përkupë, edhe finalet, superkupës e tjera e tjera, do të thotë ekipi kompletum, i konsolidum edhe në të gjitha nivellet i organizum për mrekulli. Ndeshje shumë e vështirë, ndeshje shumë e fortë, ty e di që për ball kemi një vistër të lojtarëve kvalitativ. Mirë, po sot për fat mirë tonin nuk i bënëm ato gabimet që i bënëm në takimin me Trepçen. Në anën tjetër, Feroniklis si gjithmonë u tregu se ekip shumë i fortë, ekip i cili në çdo moment din çka po dën, çysh po dën me ndërtu aksionin, cilën anë etj. Mos hyn detaje teknike. Po na jemi mundu me i bo një paririm në të gjitha pjesët e fushës dhe për fat mirë se dhe krytëm favoritonin këtë takim. Zakonisht trajnerët pas një humbje kërkojnë reagimin e skuadrës. Të reagojë mirë skuadra juaj sot? Po unë edhe më së pari kom thonë kur më kanë pyetur për televizionin e juaj, a dhem humbja, kom thonë që çdo humbje dhem, edhe të gjithë përgjegjësinë për atë humbje kom marrunë. Se lojtarët me të vërtetë janë mundu deri në momentin e fundit, kanë rapu shumë, kanë pas dominim, posedim topit e tjera, por e kemi uplojen. Edhe Trepçes ja kemi uru, mirë po ekipi që një kod gjatë do të reagu mirë.
janë të reagu mirë, ajo që ka është më me rëndësi, janë të lujtë mirë, janë të stërvitë mirë që një kohë edhe në fazën pregatitore, mirë po, pak në kanë brengosë që s'kemi shenu shumë golla, që shkemi pritë, po prapë po dhëmë, nuk mujë këtë në djemëve me u thonë kurgjë me i akuzu për kurgjë, se me të vërtet edhe po punojnë mirë, edhe i kanë sjellet fenomenale, edhe në loj po të regojnë, këtë ato qka e din, tash gjithë mos mundet mu fitu, po e mira së mirë është që i sot i fitu në pikat, sepse prej dy ndeshjeve në shpi me i hup të dyat, s'kisht e qenë bashkantëshme. Pa tjetër, një pytje të fundit, e ndjeve që Haji Musa mund të realizon të pasi në kodrohë në loj? Falni, betime është lojtarë standardi ekipit, i cili ka posë disa probleme gjatë fazës pregaditore, edhe na kemi deshë me pushu pak betimin, sepse është lojtarë i cili është polivalent, mundet me lujtë 2-3 pozita në ekip, edhe për atë arsye kemi logaritë që ma mirë është me pushu pak, që mos me u për disa ndeshje ma të tjeshme. Edhe ka qenë, sot ka startu prej bankës, mirë po ka reagu fenomenal, si të gjithë tjertë që kanë reagu, edhe ata që kanë lujtë prej momentit por, edhe ata që kanë hima vonë, po thëmë pra, po është një knatësie jona që e kemi një grup lojtarve të cilët po frimojnë bashkë edhe ajo po në gëzën ma stipër. Faleminderit, Arnur. Faleminderit. Këndruar shikues, ishte Arnur Murina, ju kujtoj edhe njëherë, ka firruar Gjilani për balë Fernu Kjeli 2-1 këtu në Gjilani. Faleminderit për vëmendjen, mirë mbështet.